Avokati i popullit i Xhet Mehmeti, lidhur me respektimin e të drejtave të njeriut në Maqedoni, shprehet se në vendin ton shënohen cënimet të drejtave të ndryshme njerëzore. Këtë vit e karakterizon ajo se të numër të janë ankesat që kanë bënë me fushat të ndryshme, posaçërisht me punën e gjithësorit në Republikën e Maqedonisë, me punën e policisë, me punën e institucioneve ku njerëzit janë të privuar nga liria apo burgjeve e kështu me radh. Unë shfrytëzoj rastin të informoj opinionin se për fat të keq këtë vit në Republikën e Maqedonisë nuk mund të konstatojmë se pati nivel të kënaqshëm të respektimit të drejtave dhe lirive të njeriut, por përkundrazi pati shumë cënime, bile dhe masovike si ata që përmenda. Ndërkaq edhe qytetarët shprehen se në Maqedoni nuk respektohen të drejtat e njeriut. Jemi të diskriminuar në çdo pikpamje. Kështu që unë dhe jam jashtë edhe kur shoh këtu disa gjëra më revoltojnë. Por nuk më varet prej neve, nuk mund t'i ndryshojmë në ata, duhet të gjithë bashkë të marrim një hap, një iniciativ, të ndryshojmë diçka. Por ndryshë s'di që atë ju them. Se kërshët, po makë. Në vo, poveqë sektori tak, në rrështë që të so administracija së tjera, ne se pëtë shëtuat, malku se pëtë shëtuat. Vëlla, me thonë drejtën fare hiqë, hiqë fare, në kretë. Pa marë parasysh për ku bisedohet në kretë. Punët e mrenshme, në për komunat, ku kanë njerëzit populata ku duhet të shërbehet si njerës, edhe të vlerësohet. Ne se po qituva, ne, definitivno, në sve. Besojmë që i për respektohen të shkadale, po. Njeri u s'ka asë një dretë këtu, qëfar dretë ka? Këtë pa punësi, pa s'ka, kur zë? Aspek, po ku të shkoshe, nuk ashtë kur janë, për mesëm një. Por para, ma mirë ka qenë nëse sa sotë. Nuk respektohen hiq drejtat e njeriut. Shëndetësi, Ministrin e Mbrojtjes, komuna, komuna, ma katastrofë. Mobingu në vendin e punës, aty edhe të drejtat e femnave. Në 10 vjetorin e ditës ndërkombëtare të drejtave të njeriut, organizatat të ndryshme qytetare në vend kanë sensibilizuar opinionin për kohra më të mira me rastin e shënimit të kësaj dite.